Përshëndetje të dashur miq. Jam Lenida Kulla dhe ju mirëpres në rubrikën time të re Sofra pranë jush në televizionin Albania TV në Athinë. Do të jemi bashkë çdo të enjte në orën 19, duke ndarë jo thjesht fjalë, por duke ndarë çdo histori jete, pune dhe suksesi të bashkatdhetarëve tanë që ndodhen në Greqi. Sofra pranë jush është një hapësirë e ngrohtë. Ne do jemi aty si një tryezë miqësie, ku të njihemi me sukseset dhe t'i vlerësojmë këta njerëz që me mundin, sakrificën, vullnetin, talentin e tyre na bëjnë të ndihemi krenarë këtu në në Greqi. Qëllimi ynë është shumë i thjeshtë, është të bashkohemi me njëri tjetrin, të njohim historitë e tyre, t'i përgëzojmë ata për këto histori dhe për këto suksese. Kështu që në qoftë se njihni dikë që ka një histori të tillë, ka një arritje të veçantë që duhet të dëgjohet, duhet të të vlerësohet, ju lutem na kontaktoni. Sofra pranë jush është gjithmonë aty për të bërë që të jemi të gjithë bashkë. Jam Lindita Kulla dhe ju ftoj me përzemër që çdo të enjte të më ndiqni në televizionin Albania TV.